Acuati stiga ku qëtë. Edhe sikur viteve të tjera, edhe si vjet besimtarët ortodoks po festojnë festat e krishtlindjeve. Një manifestim i tillë u mbajt në tempullin Shën Kliment i Ohrit në Shkup me fillimin e buzmit, duke i u drejtuar qytetarëve, kryepeshkopi Stefan dha mesazh për paqe dhe vullnet të mirë ndërmjet popujve. Këtu u bë edhe dorëzimi tradicional i kumbarit. Kryetari i qytetit të Shkupit, duke i adorzuar qypin e buzmit kumbarit të ri, biznesmenit Ilija Malinkovski përcolli mesazhe urimi. Do po se kam mirë. Ju uroj paqe në shpirt, në familje dhe mirë kuptim midis nesh. Le të na jetë edhe ky vit i lumtur, me shumë vepra të mira dhe me shumë gëzim, ashtu siç ishte 2015-a. Besimtarëve të mbledhur dhe mysafirëve të tjerë u ndan fruta, çaj të nxehtë, raki dhe dega të buzmit, të cilët janë mbledhur në shpatet e Votnës. Qytetarët e pranishëm porositën që të tejkalojnë të gjitha keqkuptimet midis politikanëve dhe shteti më në fund të niset drejt rrugës evropiane. Dëshiroj që të rinj të mbetën në shtet, të kenë punë, të krijojnë familje dhe të kenë bekim. Vetëm në këtë mënyrë shteti mund të ecë përpara. Të tejkalohen të gjitha keqkuptimet midis njerëzve, midis të gjithë atyre që jetojnë në Maqedoni. Të kemi harmoni, paqe dhe mirëkuptim. Nga ombrella ime shihet se jam në Evropë dhe shpresoj se vitin e ardhshëm do të festojmë buzmin duke qenë pjesë e Evropës. Manifestimi përfundoi me ndarjen e kulaçit me monedhën e artë, për të cilin besohet se atij që do t'i bie monedha do t'i sjell fat gjatë gjithë vitit të ardhshëm. Në fund, kumbari me familjen e tij prej tempulli u largua me pajton, i cili ishte në shenjën e Shkupit të vjetër.